Elton, të përshëndes, duke se të huart po stacionojnë për një kohë më të gjatë në Shqipëri, në Vlorë apo jo, po hapin tashmë biznesi duke hedhur kështu themele të forta, më se mund ta quaj të tillë, pasi biznesi është një gjë që të bën të krijosh diçka më të fortë. Sa biznese të reja, nga të huajt flasim, kanë në qytetin e Vlorës? Po nis nga ajo që filluat dhe ju, duke se të huaj tashmë vinë në Vlorë ju vetëm për të qëndruar, për të male qëndrimi si që kemi raportuar, apo kemi sjellë dhe tjera në ABC News, por edhe për të hapur biznese. Në një informacion, apo konfirmim të marrë edhe nga detyria e tip taksave në Vlorë, janë rreth 100 biznese të cilat menaxhohen apo administrohen nga të huajt në qytetin e Vlorës. Janë kryesisht në fushën e turizmit, si bare, restorante, apo edhe hoteleri, është pikërisht kjo fushë e përzgjedhur nga të huajt, të cilët tashmë kanë ngritur biznese e tyre në Vlorë. Një pjesë e konsiderueshme mund të themi që i kanë marrë këto subjekte me qira dhe i administrojnë, por ka dhe nga ata të pak të cilët i kanë blerë subjekte dhe vijojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre në qytetin e Vlorës. Pra, kemi një rritje të konsiderueshme të bizneseve që administrohen nga shtetasit e huaj në qytetin e Vlorës. Mund të themi, e thash numrin që është rreth 100, por duket se ky numër në vitet në vijim mund të shkojë edhe drejt rritjes. Ajo që është përmendur edhe nga kreu i tajnë taksa në Vlorë, lidhet me faktin se nëse në vitet e shkuara subjektet e tila ushtrojnë aktivitetin e tyre për gjatë muajve të caktuar, duke nisur nga aprilli deri në muajin tetor dhe mpas mbylleshin, nuk ka ndodhur diçka e tillë. Këtë vit, këto aktivitete vijojnë të jenë të hapura. Pra, këto biznese vijojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre në qytetin e Vlorës. Pra, të huaj tashmë duket se kërkojnë të vijojnë aktivitetin jo vetëm gjatë periudës së muajve të ngrohtë apo gjatë sezonit, por edhe gjatë gjithë vitit në qytetin e Vlorës. Baret e restorantet vijojnë të qëndrojnë të hapura, po ashtu edhe hotelet, ndërkohë që referuar numrit të subjekteve të cilat janë në total në Vlorë, të cilat nuk konfirmojnë një ardhmë 325, një pjesë shumë e vogël e tyre janë mbyllur, kryesisht ato që janë beach bare apo hotelet të vogla, ndërsa pjesa tjetër vijon të ushtrojë aktivitetet e tyre normalisht. Ndërkohë, ti ke marrë një intervistë drejtorin të tim taksave, zotin Sokol Kananaj, pikërisht për këtë çështje, ndjekim në këtë moment. Ka pas aktivitete të reja, sidomos në të huajt, të cilët kanë për herë të parë nga struktura akomoduese të mëdhaja dhe menaxhuese, hoteleri, sidomos restorante dhe bare. Dhe kjo ka qenë një numër i konsiderueshëm këtë vit, ku vazhdojnë të jenë dhe sot kërkesat për të marrë ambiente me qera, na ka për shumë për shtypje kjo gjë. Pjesa më e madhe marrin edhe certifikatën e rezidencës, duke qenë që këto aktivitete vazhdojnë të jenë të hapura. Ka qenë mbi 100 aktivitete që janë të reja, të cilat ushtrojnë aktivitetin me të huaj. Aktiviteti kryesor është turizmi. Të pjesa më e madhe janë hoteleri dhe restorante, sidomos dhe bare të cilën e shumë. Ne ka bërë për herë të parë një parë ju si e dini, do me thënë pjesa më e madhe kur vinë të huaj, kompania që si e anglesë dhe është kompania huaj, registruar në Shqipëri, herë parë që ndosë si janë bi 3.000 dhe 5.000 të huaj për një sezon. Pjesa tjetër, shumica e tyre janë italianë, të cilë të operojnë, nuk e gjithë të gratë mënyrën e kombinimit dhe me gjuhën në vendin tonë. Në një pjesë tjetër janë dhe agjensi të huaj që po fillojnë po shpalosin kujtë në Shqipëri. Fakti që janë të huaj që vinë me një eksperiencë, si ndikon kjo në konkurencë, Elton? Shiko, të pak nga jo që farë kanë dashur të sillin të huajt, janë në fushën e turizmit, apo edhe në atë që tha zoti Kananaj, edhe në fushën e promovimit. Pra, kërkojnë të sillin ndoshta edhe një eksperiencë të re, apo në diçka ndryshe, me qëllim që edhe aktiviteti tyre të rritet. Unë do të thosha që referuar konkurencës, në Vlorë ka vite që subjektet cilat dhe përrejnë fushën e turizmit ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe normalisht nuk është se mund të shikojnë si biznese, rivale apo konkurente. Por thjesht për të ushtruar dhe për të vijuar dhe për të shtuar aktivitetin në këtë fushë në qytetin e Vlorë, qofshin ta të huaja apo edhe vendas. Normalisht edhe prania e të huajve rrit konkurencen edhe tek bizneset vendas për të rritur ndoshta edhe cilësinë e shërbimit apo edhe referuar çmimeve ato që duhet të çmimet të cilat duhet të evidentohen tek
klientët, jo vetëm gjatë sezonit, por gjatë gjithë vitit në qytetin e Vlorës. Ne shikojmë sot Fabiola për shkakun, Vlora këtë ditë të sotme është me një temperaturë të konsiderueshme, moti ngrohtë dhe normalisht kjo ka bërë që edhe kjo periudhë e cila pas sezonit ka qenë me temperatura të tilla apo me moti të till, aktivitetet të vijojnë, të ushtrohen, të mos ketë mbylljet e tyre, por të thithin qoftë turistë uaj apo dhe vendas të vijojnë edhe gjatë periudave të tjera të vitit të vinë në qytetin e Vlorës. E sigurisht ky është një lajm shumë i mirë Altonika, unë të falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Faleminderit juve.